Tri dit pasi e aprovoi marveshjen për pranim të fajsis, Gjukata Themelore e Prishtinës e ka dënuar Nenad Orlovicin me një vete 3 muaj burgim për sulm ndaj pjesëtarëve të KFOR-it dhe të policisë së Kosovës. Orlovicit, Gjukata për pjesëmarrje në turm që kryen veprën penale e huliganizëm, i shqiptoi gjobën maksimale të propozuar nga PSRK-ja 12.000 euro. Të cilin dënim duhet të paguajë në fat 15 ditësh pas plotësuarisë së këtij gjykimi. Por Nenad Orlovic, i njohur me nufkën Rusi dhe Nemac, do të qëndroj në burg vetëm edhe 3 muaj, pasi ati do t'i logaritet koha e kaluar në paraburgim që nga 23 qërshori i vitit të kaluar. Dhe gjykata, konform dënimit të rekomanduar, kanë djerë edhe akgjykimin ndaj të akuzuarit. Ky akgjykim do të bëti përfëqishëm e njëherë me që palit kanë hequr do nga drejta ankesës. Orlovic nuk ishte i pranishëm në shpalljen e aktgjykimit, por në seancën e mbajtur të premtën e kaluar për shqyrtimin e marveshjes me prokurorin speciale e mohoi para gjyqtarës nufkën Rusi në të cilën thirret edhe në akt akuz. Nemat dhe Rusi, vetëm Nemat. Por kishte përgjigje pozitive kur u pyet nëse është i pajtimit që dënimin me 6 muaj burg ta paguaj në gjobë prej 10.000 deri në 12.000 euro. Jehi me vullnetje dhe me vedije i vedishëm për këtë marveqje. Në rrasje pranoni këtë marveqje, ju po hesh një dozë nga një gjykim me administrim të provave. I njeti dhe kremu se po, është i vedishëm për të gjitha. Orlovic akuzohej për pjesëmarrjen në protestën e 29 majit në Zveçan dhe sulm ndaj pjesëtarëve të KFOR-it dhe të policisë së Kosovës. Sipas akt akuzës, ai me mjete të forta, mjete shpërthyese të improvizuara, si dhe me armë zjarri bashkë me persona të tjerë, kishte ushtruar dhunë të pakontrollueshme. Mbi 90 pjesëtarë të KFOR-it kishin mbetur të lënduar. Për pjesëmarrjen në të njëjtën protestë në shkurt të këtij viti është dënuar Radoš Petrović e Dušan Obrenović, pasi të dy e kishin pranuar fajsinë dhe kishin arritur marrëveshje me PSRK-n. Ndërsa në paraburgim nga java e kaluar është edhe Lazar Dejanović, i cili sipas dosjes së PSRK-s bashkë me të pandehur tjerë kanë marrë pjesë aktive në turmën e personave me qëllim të kryerjes së veprave penale serioze në atë mënyrë që përmes përdorimit të dhunës kanë tentuar të pengojnë vendosjen e rendit kushtetues të Republikës së Kosovës në katër komunat veriore të vendit.